Do ndalemi në vijim tek situata e COVID-19 në disa shkolla. Ka pasur disa denoncime përgjatë ditëve të fundit, duhet thënë vetëm një javë nga nisja e vitit të ri shkollor, mbi një numër të konsiderueshëm të mësuesve të prekur me COVID-19. Një nga shkollat që është përfolur dhe ka ndalë jo pak fakte përgjatë ditëve të fundit është edhe Gjimnazi Ismail Qemali në kryeqytet. Ka pasur dhe një denoncim të bërë tashmë publik nga një prej mësuesve, prej mësueseve të këtij gjimnazi, nuk është vetmja, por me atë do të ndalemi tani, është zonja Irma Marku, e cila përcjell më shumë detaje mbi situatën e krijuar aty dhe masat që janë marrë apo nuk janë marrë. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, ndalemi pak dhe sqarojmë të gjithë situatën, si ka nisur procesi i vitit të ri, pra shkollor, në shkollën Ismail Qemali, për ta sqaruar të plotë që në gjenez. Situata na përballi me kushtet e protokollit mbi cilat neve po punojmë. Në gjithsesi, për te tyre dhe ajo çfarë neve kemi temë të ditës përpara se neve të nisim vitin shkollor, që janë pikërisht takime të rutinë të bëra me grupe departamente, specifikisht orë ngarkesa, çfarë do trajtojmë, temat se si do të risillen e të tjera si këto. Pritnim që të fillon të viti i ri shkollor, por ne u përballëm një situatë të çuditshme. Sigurisht në Z, flitej se një prej kolegeve tona ishte tashmë e infektuar. Gjithsesi nuk ishim rezultate, nuk ishim asnjë prononcim të saj. Është pak e sikleshme të pyesësh dikën nëse realisht është i pamundur për të paraqitur në punë, apo më tepër, nëse do guxoje që të tentoje të pyese se bëj fjalë për këtë infeksion të fundit, të quajtur COVID-19, i cili nuk bart vetëm riskun personal të ndjerit i pafuqishëm, por dhe një risk më të gjerë për sa i përket përfshirjes mes kolegëve apo dhe të tjera si këto. Burimet po konfidenciale, tashmë nga rreth i ngushtë i nëndrejtoreshës, arritën që të konfirmonin që ajo ishte e infektuar me rezultat të konfirmuar tashmë pozitiv me COVID-19. Djesën e brez, kur u bë kjo, kur u mësua kjo, për para se të niste vitër i shkollor, ditët e fundit, ku po bëshin përgatitet, apo kur tashmë nisën, pra, nisën procesin mësimor? Jo, kjo është mësuar nga një media e cila ka bërë denoncimin e rastit, saktësisht ditën e mërkur. Ditën e tretë të shkollës, le të themi. Ditën e mërkur, mbas nisjes së javës së parë të shkollës. Si u ndjet në fakt kur mësuat të fakt dhe çfarë masash u morën pas kësaj? A pati ndonjë ndryshim në protokollin tuaj të përditshëm? Të nesërmen, mbas publikimit faktit, drejtoresha e shkollës ka mbledhur stafin arsimor dhe i ka bërë me dije konfirmimin e nën drejtoreshës në ambientet e shkollës, në koridor, pasi dhe sala e madhe mësuesve tashmë të përshtatur si klasë, duke u nisur nga tipologjia e mësimit. Po ndërkohë që u mësua ky fakt, ndalemi pak për të kuptuar edhe të gjitha kontaktet që nëndrejtoresha ka pasur, nuk e di, përveç se me personelin, me stafin pedagogjik, jepte mësim vetë, pra ka pasur kontakte dhe me nxënës, ka pasur numër të madh kontaktesh dhe u ndjet të rrezikuar një numër i madh për jush? Mbas të hënës, pra datën 14, nëndrejtoresha në fjalë nuk u shparaqitur në ambientet e shkollës. Si ngarkes, ajo i ka disa orë mësimore, por nuk ka hyrë në klasa me nxënësi. Por ka pasur me ju. Stafi drejtues, që është kontakti më i drejt për drejt, pra drejtoresha dhe në drejtoresha tjetër, dhe ne, që jemi ekspozuar kontakti të përditshëm me të, jemi në një anonimat të asaj çfarë mund, apo jo, të jemi të riskuar. E qartë, për para se të ndalem që të pyes për masat që janë marrë ose nuk janë marrë pas kësaj, në çfarë gjendje shëndetësore është në drejtoresha, nga informacionet që u keni?
Nga informacionet që ne kemi, drejtoresha tash, nën drejtoresha ndjes, është në një situatë të stabilizuar. Sigurisht me problematikat, por është në situatë të stabilizuar. Por pyetja është, zonja Marku, sa tampone u bën pasi u mësua edhe infektimi nën drejtoreshës, e cila, sikundër dhe ju thoni, ka pasur një numër të konsiderueshëm kontaktesh me stafin pedagogjik? Dhe kujtojmë që ky staf pedagogjik më pas do të kishte kontakte me nxënësit. Gati me të tërë pjesën e stafit pedagogjik. Rreth sa jemi në total për të pasur si informacion? Në total jemi 86-87 mësues. E qartë. Po? Menjëherë, po jap dinamikën e të njëjtës, mbas konfirmimit nga drejtoresha për në drejtoreshën. Kjo ka ndodhur në mëngjes, atëherë rreth orës 11 është lajmëruar një pjesë e madhe departamenteve, ku të tërë mësuesët të këtyre departamenteve duhet paraqiteshin pranë shkollës. Nuk mundëm të merrnim informacion tjetër për arsyen se pse duhet të ishim aty. Ju kujtoj se unë atë javë kam qenë me raport, pasi kisha fëmijën me temperaturë, dhe nuk jam paraqitur ditën e parë të shkollës. Duke marë parasysh urdhrin dhe mbas telefonatave të shpeshta bërë nën drejtoreshës, sepse ajo e kishte përcjell mesazhin në grupin e WhatsApp-it, unë jam detyruar që të lësh shtëpinë dhe fëmijën e sëmurë dhe të t'i bashkohem kolegëve në shkollë për t'u informuar për arsyen se pse duhet të ishim detyrimisht. Me të mbërritur aty, nën drejtoresha më konfirmon jo me shumë dëshirë që neve do t'i nështroshim tamponit, por kjo kishte qenë një iniciativë paraprake, pasi mbasi neve jemi paraqitur në shkollë, është vendosur, citojnë në drejtoreshën dhe drejtoreshën, për arsye sepse tamponët mund mos të japin rezultatet e mundshme, duke qenë se jemi një numër goxha i lartë, që të tamponoheshin një numër i vogël, pra një rreth i ngushtë i kontaktit në drejtoreshës. Dhe në total, sa persona janë tamponuar si pas jush? Pavarësisht rrezikshmërisë që le të themi është në këtë rast që ka të bëj me 1% që ai tampon mund të mos jetë i sakt në rezultat. Në fund, çka pranohet sigurisht edhe nga zyrtarët? Shifra e përafërt e mësuesve të tamponuar është 10-12 veta, 10-12 persona. Ndërsa përsa i përket efikasitetit bërjes tamponit, unë e kam thënë në një dalje timen publike, ditën e djelë, da 13, që nuk është dhe nuk bartë efikasitetin e duhur. Por së pak, ku është një hap para prak, që neve të kemi sigurin dhe garancin që të përbalemi me nxënësit në klasa, apo me komunitetin, me familjarët tanë. Gjithsesi, kanë qenë 12 persona të cilët kanë bërë tamponin, pra pjesë e stafit pedagogjik, zonja Marku, të cilët si pas protokollit duhet të ishin të karantinuar deri në momentin që marrin përgjigjen apo jo tamponit. Logikisht duhet ishin më shumë se sa kaq të gjitha ata persona që kanë qenë raste kontakti, po le të themi i referohemi këtyre. A ka ndodhur kjo si procedurë? Nuk kemi pasur përgjigje zyrtare të rezultatit të tamponit. Nuk ardhur fare? Nga jo fare, absolutisht. Nga çka mundur të diskutojnë, të telefonojnë kolegët me njëra tjetën, që një pjesë e kanë marrë përgjigjen dhe janë konfirmuar negative. Dhe janë të detyruara të qëndrojnë në shtëpi. U kanë thënë të qëndrojnë të karantinuara ndërkohë që kanë dalë negative? Si, ju personalisht, si e cilësoni gjithë mënyrën se si është ndërhyrë apo nuk është ndërhyrë në gjithë të situatë për të parandaluar një vatër më të madhe të COVID-19? Sigurisht, unë e kam cilësuar të papërgjeshme në stadet e para të situatës, ndërkohë që mbas konfirmimit të këtë rastet, mbas dyshimit që në drejtoresha ka qëndruar në ambientet e punës, nuk e di për që arsye për të ekzekutuar urdhra politik për të mos shëmbur fasadën e një sistemi tashmë të kalbur, apo sepse ka qënë edhe ajo vetë në anonimat përsa i përket situatës e saj,
Unë e quaj dhe e konsideroj kriminale tërë situatën e kryuar në shkollën tonë. Pse? Sepse është insistuar që të mbahet e fshet. Edhe mbas publikimit, në deklaratën e saj, pra mbas publikimit në media, në deklaratën e saj, drejtoresha, nuk është parë që të bëjë një mea culpa karshi kolegve dhe të kërkoj një mendim apo një zgjidhje apo të vërin në lëvizje motorët e sistemit arsimor dhe shëndetësor. Por, nga një telefonat bërë me mua në lidhje me çështjen në fjalë, ajo kalon në një gjuhë intimiduese. Së pari me kolegë duke thënë se gjërat tona bëhen mediatike, dhe unë nuk e kuptoj këtë lloj mentaliteti, që në qofë se ka një situatë të pakëndshme në familje, neve do vazhdojmë me traditën që nuk duhet të treguar jashtë shtëpisë, sepse është turp, të fshehim një situatë që mund të çojë në një krim, nuk kemi të bëjmë me viktima të drejt për drejta, nuk kemi të bëjmë me armë të nxehta, por kemi të bëjmë me një bombë biologjike. Dhe një situatë të tillë, unë i mbetem mendimit se kjo është kriminale. Sa të rezikuar ndjeni, zonja Marku, për para kësaj pyetje, përveç nën drejtoreshës, zyrtarisht, nuk ka asnjë tjetër të konfirmuar me COVID-19, apo jo? Ka disa mësues të cilët vijojnë të qëndrojnë të karantinuar për kundër përgjigjes që kanë marrë që kanë dalë negativ. Sa për tyre? Përgjigjes që kanë dalë negativ. Sa? Keni numër? Thuhet se dhe drejtoresha ka rezultuar pozitiv, por nuk... Kjo është sigurisht ndërmjet nesh, mes kolegeve. E qartë. Por është karantinuar dhe kjo e fundit? Është mes po, mësuesve dhe stafi pedagogjik të karantinuar. Të karantinohet, se realisht pas daljes së rezultatit të nëndrejtoreshës, mendoj unë, duhet të ishin tërhequr në karantinim dhe bërja të tamponit, të paktën të këtij rrethi të ngushtë të supozuar, të ishte tamponuar në karantinim dhe jo në ambientet e shkollës. E qartë, sa e rëndësishme. Ato kanë vazhduar. Po, mund të avioni. Pas denoncimit të dytë, janë tërhequr, pra që nga e premtja e kaluar, janë tërhequr në karantinim. Pra, me çfarë vërej unë, janë gjendur të detyruar, sepse prap kanë pasur dëshirën për ta mbajtur të fshehur situatën. Nuk e di, përveç jush, sigurisht që ka dhe kolege dhe kolegë të tjerë, apo jo, të cilët ndjen të rezikuar në këtë situatë. Na e shpjegoni pak, si po vijon procesi mësimor në këtë lloj situate? Ne po e zhvillojmë procesin mësimor normalisht, sepse neve nuk kemi një protokoll, apo nuk kemi një iniciativë për të vepruar ndryshe. Por? Të gjendur përballë situatet të tillë, neve jemi të detyruar që të shkojmë dhe të ofrojmë shërbimin tonë pranë klasave dhe pranë nxënësve. Sot është konfirmuar një nxënës i klasës 11-11 me COVID-19, por prapë nuk është bërë publik. Pra ka dhe një rast të ri tashmë mes nxënësve të konfirmuar me COVID-19 dhe sërish nuk është bërë publik ky rast. Bëhet fjalë për klasën tuaj apo për klasat e tjera, pra që ju nuk jepni mësim jo, në këtë klasë? Jo, nuk bëhet fjalë për klasën time, por për një klasë tjetër. E qartë. Do të shohim, sigurisht do duhet pritet dita e nesërme për të kuptuar se çfarë mase do të merret aty. Po, sa e rrezikshme është sipas jush situata në shkollën Ismail Qemali? Është folur vetëm në media ditët e fundit për këtë situatë. Unë vazhdoj të them që është shumë e rrezikshme. Fakti që neve kemi qenë në kontakt të drejt për drejt, të përditshëm, na bën potencial të mundshëm infeksioni. Tashmë, në këtë fazë ku ndodhemi, zonja Marku, po? Në momentin kur neve nuk kemi testuar, deri në momentin kur Ministria e Shëndetësisë, Ministria e Arsimit nuk ka ndërmarr asnjë mas, ne si mësues kërkojmë që të kemi të paktën një certifikim nga IShP-ja. Nëse ambienti i mjediset e shkollës tonë është së paku i disinfektuar. Nuk ka pasur dezinfektim deri tani? Jo. As dezinfektim, është e rëndë kjo. Për stafi duhet të nënshtrohet së paku bërjes tamponit. Unë them testi serologjik dhe sigurisht që të përsëritet derisa neve të jemi të qetë që realisht nuk ka një vetë të mundshme. E qartë, sepse duhet pasur parasysh që përveç kontakteve që keni me njëri tjetrin, janë kontaktet me nxënësit cilët janë në moshë madhore, po kështu jeni edhe krye familjar ndër tjera. Po jeni krye familjar. Prandaj them që është një rrezik jo vetëm për ne, jo vetëm për nxënësit, jo për familjet tona dhe të nxënësve, po për tërë komunitetin.
Theksojmë se shkolla jonë është shkollë shërbimit komunitar, pra ambientet e shkollës ofrohen në mbas ditën, mbasi ka mbaruar procesi mësimor për fëmijët e komunitetit. Edhe për gjatë se kohët pandemisë? Po. E qartë. Zonja Marku, unë ju falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë dhe shpresojmë që situata të sqarohet në shkollën tuaj, sikundër edhe në çdo shkollë tjetër, sigurisht kjo është dëshira e të gjithë neve. Faleminderit. Faleminderit ju.